Zgjedhjet e lira të ndershme janë një drejtë themelore e qytetarëve, por unë do të thoja që janë gjithashtu edhe një përgjegjësi thelbësore e qytetarëve. Unë mendoj se shoqëria dhe çdo qytetar duhet jetë vigjilent ndaj çdo përpjekje për të abuzuar me procesin. Gjërat që janë absolutisht të papranueshme janë çdo lloj kërcënimi ndaj zgjedh, çdo lloj presioni që mund të bëhet për të votuar njërin apo tjetrën forcë politike, përfshi edhe nga familjarët tuaj. Çfarëdo lloj transaksioni për blerjen e votës, qoftë me para apo një favor tjetër, e në përgjithësi çdo lloj abuzimi është i papranueshëm.